Ambasadori OSBE-së në Tiranë Bernd Borchardt vlerëson të mundshëm vendimin e Komisionit reformës zgjedhore për krijimin e një qeverie tranzitore para zgjedhjeve. Në një intervistë për News24, kreu i Prezencës së OSBE-së evidenton adresimin e marrjes së masave për të ndarë krimin nga politika, si edhe pajtohet me mundësinë e prezantimit e partive me elektoratin përmes listave të hapura. Do të ndjekim tani intervistën e plotë që ambasadori i OSBE-së dha për gazetarin zgjidhjeve. Zoti ambasador, klasa politike shqiptare arriti më në fund armëpushqimin politik dhe janë ulur në tryezën e reformës zgjedhore. Për këtë qëllim është ngritur dhe Këshilli Politik për Reformën Zgjedhore. Është miratuar metodologjia e punës, sipas të cilës deri më 15 mars reforma zgjedhore duhet mbyllur. Kam pasur shumë takime, por sipas informacioneve tona nuk është bërë aq sa duhet. Ju si konsideroni ecurinë? We have publicly said at the start of the electoral reform. E kemi thënë publikisht se fillimi i procesit të reformës zgjedhore me pjesëmarrjen e të gjitha forcave politike ishte një lajm shumë i mirë për ne. Puna duket sikur po shkon në një drejtim paksa të ndryshëm nga sa ishte synimi fillestar. Por në përgjithësi është bërë përparim në shumë çështje. Mund të jenë pak pas me planin, por është ende e mundshme që të arrihet një rezultat i mirë. Ka nevojë për përqendrim dhe për vullnet politik të vijueshëm për negociata, kompromis dhe për të ecur përpara. To negotiate, to compromise and to move forward. Zoti ambasador, një ndër pikat ku mazhoranca dhe opozita jashtë parlamentare nuk bien dakord është kërkesa e opozitës së bashkuar për krijimin e një qeverie teknike 100 ditë para zgjedhjeve. Në këndvështrimin tuaj, ju jeni një njerëz që e njihni mirë, shumë mirë procesin zgjedhor shqiptar, klimën politike shqiptare, a do e këshillonit një formulë të tillë? Well, this is not a recommendation which came from OSBE or ODIHR. Nuk është rekomandimi i ardhur nga OSBE-ODIHR-i. Megjithatë, një qeveri teknike përpara zgjedhjeve do të ishte në parim një zgjidhje e mundshme. Keni shembullin e Maqedonisë së Veriut me kushte specifike dhe atë të Greqisë. Pra është e mundur, por vendimet i merr politika shqiptare dhe ne nuk japim opinion as pro dhe as kundër. And we do not give an opinion either pro or contra. Një ndër pikat e tjera të diskutimit politik për reformën zgjedhore është ndarja e krimit nga politika. Sipas jush, ku duhet të përqendrohen ndryshimet ligjore për ta mundësuar një gjë të tillë? Let me give you a question on two different levels. Më lejoni t'ju jap një përgjigje në dy nivele të ndryshme. Së pari, hapi më i mirë për të rikthyer besimin tek kandidatët do ishte që partitë të paraqisnin kandidat të pastër. Ligji ashtu quajtur i dekriminalizimit u lejon partive që të kontrollojnë kandidatët e tyre të mundshëm përmes prokurorisë shumë përpara zgjedhjeve. Aspekti i dytë është se sigurisht duhet të trajtohen krimet elektorale. Merrni shembullin e presionit ndaj administratës publike. ODIHR-i rekomandoi fuqishëm krijimin e një strukture të pavarur për të trajtuar pretendimet e presionit mbi administratën dhe abuzimin mbi burimet politike në procesin zgjedhor. Reforma zgjedhore mund ta krijojë një strukturë të tillë, si dhe një procedurë në të cilën punonjësit e administratës mund të denoncojnë çdo presion politik ose abuzim të burimeve. Këta denoncues duhet të gëzojnë më pas statusin e një sinjalizuesi. Should then enjoy the status of a whistleblower. Zoti ambasador, ju e prekët pak më parë, por zgjedhjet lokale të 30 qershorit treguan në problematikën e disa kandidatëve për kryetar bashkish. E kaluara të cilëve nuk ishte shumë e pastër dhe këtë të kaluar e kishin fshehur në formularin e vet deklarimit. Në një takim në 21 janar të këtij viti ju përkrahët idenë e kalimit të gjithë kandidatëve në një proces vetingu. A mund na i jepni një formulë se si mund të funksionojë? Well, what I said was a bit more complex. Ajo që thash ishte pak më komplekse. Në vitin 2018 ka pasur propozime në kuvend, madje edhe një projekt ligj për krijimin e një mekanizmi të efektshëm për prerjen e lidhjeve të krimit me politikën. Projekti ligji propozuar nga Partia Demokratike në fund të vitit 2018 u shqyrtua nga Komisioni i Venecias dhe u konsiderua si jo përpjesëtimor. Sidoqoftë, Komisioni i Venecias theksoi në të njëjtën kohë se e konsideronte të arsyeshëm diskutimin në parlament dhe në procesin e reformës zgjedhore për një strukturë dhe një ligj të tillë. Unë do të sugjeroja gjithashtu një diskutim të thellë për mënyrat e mundshme për të kufizuar ndikimin e shkelzve të ligjit apo kriminalëve në jetën politike të nivelit të lartë. Gjatë procesit të vetingut në gjyqësor, kemi parë që justifikimi dhe verifikimi i pasurisë ka luajtur një rol mbizotërues. Kjo është diçka që mund të zbatohet edhe për politikanët e nivelit të lartë. Has played a dominant role. This is something that could also apply for high-level politicians.
Javën e kaluar, ju zoti ambasador, patët një takim me prokurorin e përgjithshëm Olsian Çela, ku mësuam se keni diskutuar mbi ndryshimet në kodin zgjedhor, por edhe rolin potencial që mund të ketë prokuroria. Shitblerja e votës ka qenë një ndër momentet e evidentuara nga raportet e ODIHR-it si një ndër problemet më madhore të zgjedhjeve, proceseve zgjedhore në Shqipëri. Çfarë gjikoni se duhet bërë më tepër për ta eliminuar këtë fenomen? Well, ODIHR and us, we have repeatedly underlined that robust efforts. ODIHR-i dhe ne kemi theksuar në mënyrë të përsëritur se nevojiten përpjekje të forta për të trajtuar çështje këmbgulse të blerjes së votave, si përmes fushatave ndërgjegjësuese për qytetarët, ashtu edhe përmes ndjekjes penale, ndëshkimit të shkelësve, në mënyrë që të ushqehet më shumë besim në procesin zgjedhor. Pikë së pari, zgjedhësit duhet të refuzojnë të shesin votën e tyre. Kaq shumë njerëz kanë telefon celular. Ju mund ta regjistroni lehtësisht kur dikush ju afrohet dhe përpiqet të blejë votën tuaj. Dhe pastaj ta dërgoni regjistrimin në prokurori si provë. Për më tepër, një refuzim publik nga politikanët për të mos pranuar mbështetje financiare nga individ me të kaluar kriminale do të ndihmonte në rritjen e besimit të publikut në integritetin e zgjedhjeve. Institucionet ligjzbatuese, kjo është pika ime kryesore e dytë, duhet të hetojnë katërcipërisht të gjitha pretendimet për shkelje zgjedhore. Ne besojmë se reforma në drejtësi është pjesë e kësaj rruge përpara. Për shembull, dhe kjo ishte diçka që e diskutuam, ngritja e një task force nga prokuroria gjatë periudhës zgjedhore që të jetë në gjendje të reagojë shpejt dhe nënvizoj fjalën shpejt ndaj pretendimeve të besueshme për krime zgjedhore. Sigurisht që do të ishte e dobishme. Kjo do të krijonte menjëherë një efekt frenues. On credible allegations of electoral crimes would certainly be helpful. That would create already a deterrent effect. Një vit më parë, opozita u largua nga parlamenti dhe në terminologjinë politike shqiptare lindi tok fjalë si opozitë parlamentare. Pikërisht kjo opozitë parlamentare ka kushtëzuar votën e saj në parlament për reformën zgjedhore me ndryshimin e sistemit zgjedhor. Si e shikoni këtë situatë dhe a mund ta bëjë kjo më të vështirë kalimin e reformës zgjedhore? Here I think I should give you a reply on 3 levels. The first is that OSBE and ODIHR. Këtu mendoj se duhet ju jap një përgjigje në 3 nivele. E para është OSBE-ja dhe ODIHR-i. Bëjnë rekomandime për përmirësimin e kodeve zgjedhore, por ne nuk u sugjerojmë shteteve se çfarë sistemi zgjedhor të kenë. E dyta është se sistemi zgjedhor është shumë i rëndësishëm për lidhjen mes kandidatit dhe zgjedhësit, elektoratit të tij, dhe më vonë midis deputetit dhe njerëzve që votuan për të dhe partitë e tyre. Sa më të forta të jenë partitë në sistemin zgjedhor, aq më i fortë është roli i tyre në politikë. Unë personalisht, dhe kjo është pika ime e tretë, pra unë personalisht simpatizoj një sistem që krijon një lidhje të fortë midis kandidatit dhe elektoratit të tij. Listat e hapura mund të jenë një opsion i tillë. Sympathize with a system that creates a strong link between the candidate and his electorate. Open lists could be such an option. Majoranca dhe opozita jashtëparlamentare kanë vendosur të themi prioritetet e tyre në këtë reformë zgjedhore. Teknologjia në zgjedhje është e opozitës jashtëparlamentare, ndërsa majoranca thekson rëndësinë e votës e shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit. Sa mund të bëjnë realitet këto 2 momente për zgjedhjet e ardhshme politike? Well, this again are 2 reform ideas which were not suggested by OSBE-ODIHR. Këto përsëri janë 2 ide reforme, të cilat janë pjesë e sugjerimeve të OSBE-ODIHR-it. Të dyja në parim janë të ligjshme. Teknologjitë e reja të votimit zbatohen nga disa prej shteteve pjesëmarrëse të OSBE-së, ndërsa votimi jashtë vendit zbatohet nga shumica e shteteve pjesëmarrëse. Por, për të dyja sistemet duhet shumë kohë përgatitore. Pajisjet elektronike të votimit janë një angazhim shumë milion eurosh dhe duhet bërë një proces i plot prokurimi. Pastaj duhet të prodhohen makineritë, pasi nuk mund të porositen në Amazon apo kompani të tjera të ngjashme. Then these machines have to be manufactured. You don't order them with Amazon. Pastaj duhen instaluar. Ka nevojë për trajnim të administratorëve të zgjedhjeve dhe ka nevojë për edukimin e zgjedhësve. Gjithashtu, edhe votimi jashtë vendit është një sistem mjaft i ndërlikuar. Pra, nëse politika shqiptare i do këto, vendimi duhet marrë shumë shpejt, në mënyrë që këto sisteme, qoftë të dyja apo njëri prej tyre, të mund të ngrihen siç duhet. Both or one of them can be properly established. Financimi i partive politike është një ndër pikat kryesore të reformës zgjedhore. Sipas jush, cilat janë ato momente që duhen prekur dhe si mund të bëhet realitet një ndryshim i tillë? Well, financing of electoral campaigns and parties is probably
the most discussed reform topic. Financimi I fushatave zgjedhore dhe partive është ndoshta tema më e diskutuar e reformës. Në nëntor të vitit 2019, pra vetëm para disa javësh, ne organizuam së bashku me miqtë tanë të Këshillit Evropian edhe Institutit Demokratik Amerikan një tryezë pune me këtë temë. Shumica e ekspertëve në atë tryezë rekomanduan një sër çështjesh ku duhet përqendrim, para së gjithash, kufizimet për shpenzimet e fushatës, së dyti, masat e transparencës apo si shpenzohen parat, pastaj përjashtimi I donatorëve të partive përcakohen nga prokurimet publike. Më pas një fuqizim, dhe unë mendoj se kjo është një pikë shumë e rëndësishme e aftësisë së auditimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. KQZ-ja ka nevojë për njerëz të zotë, të cilët kushtojnë shumë, për të qenë në gjendje të verifikojnë siç duhet atë që është shpenzuar dhe si justifikohet. Përndryshe, nuk do të jenë në gjendje të hetojnë vërtet thellë. Otherwise, they will not be able to investigate really in depth. Zëtë ambasador, depolitizimi I administratës zgjedhore ka qenë një ndër rekomandimet e OSBE-së. Sa është e mundur të bëhet një gjë e tillë në kushtet e mungesës së besimit politik në Shqipëri? Yeah. Our colleagues from ODIHR have in their reports already over years underlined as a central point the need for depolitization of the election administration. Kolegët tanë të ODIHR-it në raportet e tyre ndër vite kanë nënvizuar si pikë thelbësore nevojën për depolitizim të administratës zgjedhore. Vendimi për këtë rekomandim do të vëzhgohet edhe nga vendet që kanë interes për reformën zgjedhore në Shqipëri. Institutions is of a highest importance. Për ne, fuqizimi I institucioneve është I rëndësisë kryesore. Institucionet kanë rëndësi, jo partitë. Administrata zgjedhore, në këndvështrimin tonë, nuk duhet të jetë në dorë të partive për të cilat administrata zgjedhore duhet të sigurojë një garë të ndershme. Should guarantee a fair competition. Zoti ambasadori, faleminderit.